Në qoftë të se do e krahasoni të tentuaj me një kafsh, cila do të ishit? Iriq. Lokët? Nuk e di, mase. Horoskop cila është një? Demi, po e tha sakt. Nuk e krahasove me dem, apo nuk ndihesh dem? Jo, dem ndihem, basika nuk di mirë shqip, natën e mirë. E, miru pafsh. E tigrin. Se tigrin? Tigre i fort, për dhe. Luani. Se Luani? Se Luani, sepse nuk jam, jam i vetëm edhe... Dëmë hëndë duha t'jemi gjithmonë vetë, sepse a dalë vetë. Po Luaneshën? Luaneshën? Po prejtë atë. Majmuni. Se Majmuni? Se në të horoskopi kinez jam Majmuni, shqiptari, shqiptari. U, kjo thot tigri, kurse unë... Që ka më të themu në kaproli? Se kaproli? Rinë pëllë të rinë qëtë vetëm edhe këna qëtë. Luani. Se Luani? Se ashtu jam, vetë. Po. Lepuri. Se Lepuri? Se është shumë i shkathë, edhe ka kam të forta. Me shkathë se Lepuri jo, Lepuri me shkathë se gjitha kafshët. Me Luani. Se Luani? E tip një qëtë, veprime të matërë.